Kalimi, nëse do ndodhte vini, if Cikalleshi te Egnatia, kush do përfitonte? Do ishte rritje për kampionatin ton? Jo. Pse? Po duket një gjë e madhe që Cikalleshi do rrisë ka shumë kaq shumë kampionatin. Shumë e thjeshtë. Je, thot, ishte një koment shumë interesant, admini shumë radikal, thot Agoni. Se? Me përgjigje që ti e. Se qa, por... qa thashtë të keqe? Ti personalisht me ato që thash, je dakord apo jo? Për çfarë? Tu po ja fuskot për... Jo mo! Për Asanin. Se nuk esh, nuk yeah. Kritik ishte. Si jam dakord. As për Asanin, as për Danaj. Nuk duhet, do më thënë Asanin do të ri kaqë i dobet gjithmonë. Nuk është i dobet. Dëgjo, se na ktheve mbrapa, vini. Müller është fiziku më i dobët. Po kur vjen puna, është kampion bote, vini. Më kupton? Niklas Süller është qendrëmbrojtës, është një ka qenë mbi peshë tuaj se gjithkohën. Nuk e ka kritikuar njerëj. Matis de Ligt është edhe ai lojtar që ka qenë mbi peshë dhe bëri kalim historik nga Juve tek skuadra e Bayernit. Messi me shumë problemesh ishte super lojtar. Secili e ka një pikë të fort, ka dhe shumë pika të dobla. Kështu që unë mora një krahasim në kulm me Messi, po nuk dua ti dëgjoj më këto që thua. Sa i përket Cikalleshit, unë them do të ishte një lloj marketingu deri diku që ti dhesh një sy drejt kampionatit shqiptar, por besoj në nivel nuk ndikon. Ka pasur lojtar, siç ishte edhe Duamena që tashmë i ndjeri duhet ta citsojmë dhe prap, nuk është se pati në ndryshim kampionati yrë. Ishte i njëti ku ka pa gola, i njëti ku gjithmon ka polemika, i njëti ku gjithmon ka në vlerësime, ka mbi vlerësime, ka grushta, ka shqelma, ka diskutime ku marri, kështu që nuk do besoj se do i silte diçka. Po lere se vini flet totalisht gabim. Verati 1.50 duket në fush, po maestro ishte. Janë çmime që jepen për tifozët që kanë bërë një lloj sakrifice o vini. Mana i shpjegur sigurisht. Po jo më çun jo. Ram Rey Mana ka qen individualist. Por tani është lojtar shumë i pjekur. E kam parë në fund e ka bërë dy super, do me dhe në nën duele të Rey Mana, i ndeshin e fundit të nënta ishin të fituara. E kupton? Kështu që individualist është çdo sulmues, por besoj se është pjekur si lojtar. Në 8 shkurt kombëtar jam son rivalet për ligën e kombeve vitin 24-25 vini.